Pyesim edhe Milaçin nga diaspora për Shqipërinë e lirë. Milaçi, në studion e barometrit, përfaqësuesit e dy kampeve më të mëdha të partive, pra më të mëdha në Shqipëri, opozitës, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, Gjiknuri dhe Bylykbashi, janë shprehur se ka një ngërçë përsa i përket të këtij afati që asnjë prej postave operatorëve ndërkombëtar nuk e garanton të vinë më herët zarfet se 30 apo 40 ditë. Për diasporën, për ju konkretisht, është problem diçka e tillë? Kompromenton procesin e votimit? Jo, as pak nuk gjykoj se kompromenton procesin, thjesht tregon, më thënë, diskutimi ose si më thënë vonimi, tregon gjithmonë atë që fatkeqësisht ne njohim ne gjithmonë ku atë kulturën e minutës fundit. E përmend këtë sepse partitë kryesore në rregullator kanë pasur mjaftueshëm kohë edhe të diskutojnë këto elemente teknike me ekspertët e tyre, por dhe t'i ngrenë këto edhe në momentin kur ndoshta diskutohet, po themi, draftimi i aktit në ligjor të fundit, i cili një farë mënyrë adreson këtë problematikë ose aktin edhe të parë. Do të thonë nuk duhet pritur një farë mënyrë në periudhën e votimit të aktit të fundit që adreson numërimin edhe mbritjen e si thon dokumentacionit votimit të ngrihen këto shqetësim. Kështu që në këtë kontekst, siç e përmenda, elementi teknik ose përshtatja, edhe unë gjykoj gjashëm si zoti Kume që nëse ka vullnet politik afatet për shtaten, por që fatkeqësisht sinjali që përcillet gjithmonë retorika, artikulimi lën gjithmonë një lloj hije, më thënë një lloj shije jo të këndshme, sepse përpos kulturës minutës fundit tregon gjithmonë që kjo temë ende mbetet kokçare, ndërkohë që nuk ka një qasje proaktive. Qasja proaktive, si thash, do të ishte që edhe në periudhën kur vetë KQZ-ja po draftonte këto aktet normative, partitë politike të mendonin rreth problematikave të cilat në farë mënyrë do t'i diskutoni, do t'i ngrinin në regulator. Ne jemi me i përballur si grup interesi me faktin kur na kanë ardhur, po themi, draftet, kemi pasur gjerësisht, më thënë, konsultimin e këtyre drafte me shoqërinë civile, me KQZ-n dhe zotin Cilibashi, që për hir vërtetës kanë qenë shumë proaktiv dhe gjithpërfshirës në këto procese, dhe më pas kemi humbur kohë gjithmonë në periudhën kur këto akte kanë mbritur në regulator, ku partitë politike luajnë rolin e tyre. Kështu që në këto kontekst gjykoj që partitë politike, nëse dëshirojnë me të vërtetë të realizojnë diçka të tillë, të japin sinjal pozitiv, duhet se zbën që të përshpejtojnë diskutimet e tyre, të cilat në fakt, siç thash, nuk përbëjnë kontestim të procesin vetvete. Po thoni, Milaçi, që konstatoni vonesa dhe si rjedhoj do të dështoj të implementohet vota e diasporës në zgjedhjet e 2025-ës?